Politikani opozitës ruse Aleksej Navalni është dënuar me mbi 11 vjet burg për shkelje të lirimit me kusht, mashtrim dhe shpërfilje të akuzave gjyqësore të cilat ai mohon. Javën e kaluar ai shkroi përmes avokatëve të tij në rrjetet sociale se ishte dërguar në një qelin dëshkimi për herë të tretë në gusht, në shenjë hakmarrjeje për aktivitetin e tij politik. Agjencia lajmeve Reuters shkruan se shërbimi i burgjeve nuk ju përgjigj kërkesës për të komentuar këtë deklaratë. Qelia ndëshkimit është 2-3 metra e gjerë, ka tavolinë, karrige dhe krevat. Kjo shënon një përkeqësim të konsiderueshëm të kushteve për udhëhecjen e opozitës, tha shefi i tij personelit Leonid Volkov në një intervistë në Vilnius të Lituanisë. Now suddenly, 3 weeks ago, they started to dramatically worsen his condition. Tani befas ata filluan të përkeqësojnë në mënyrë dramatike gjendjen e tij, gjë që përbën një kërcënim të madh për shëndetin e tij, sepse asnjë person normal nuk mund të kalonte një kohë të gjatë në këtë qeli të veçantë. Dhe për Aleksejin, i cili sapo i mbijetoi helmimit, është natyrisht veçanërisht i rrezikshëm. This comes from Kremlin. Kjo vjen nga Kremlini, pra patjetër Putini ka një plan, ai dëshiron t'ia bëjë jetën të padurueshme Aleksej Navalnit, ai dëshiron ta ndëshkojë më shumë. For Aleksej Navalny, he wants to punish him more. Zoti Volkov tha se populariteti i presidentit Putin është në rënje dhe e njëjta gjë po ndodh edhe me mbështetjen për luftën e Rusisë në Ukrainë. It would take like 2-3 years. Do të duheshin 2-3 vjet që Ukraina të jetë në gjendje të shënoj fitore ushtarake. Shumica ekspertëve ekonomik thonë se do të duhen 2 deri në 3 vjet që sanksionet të kenë efektin e tyre dhe të shkatrojnë ekonominë e Putinit. To have their effect and to ruin Putin's economy, undermining his ability to maintain his aggression. Unë do tosha, si ekspert, duan 2 deri në 3 vjet për të ndryshuar në mënyrë dramatike qëndrimin e shoqërisë ruse dhe për ta bërë luftën e tij aq jo popullore sa ai nuk do të jetë në gjendje ta vazhdojë atë. Zoti Volkov tha se sulmi i Rusisë i nisur me 24 shkurt në Ukrainë tregon se udhëhecit rus nuk i intereson se si shihej Rusia ndërkombëtarisht, gjë që ekipi i Zotit Navalni kishte menduar se jepte atij një nivel mbrojtjeje. Ekipi i Zotit Navalni shpreson t'i kthejë zgjedhjet lokale në Moskë me 11 shtator në një votë proteste duke ofruar mbështetje për 400 kandidat që thotë se kanë kundërshtuar konfliktin. They face a lot of pressure. Ata përballen me shumë presion, madje edhe dhunë dhe brutalitet. Getting beaten. Ata porrihen, tha Zoti Volkov. Kremlini nuk ju përgjigj kërkesës për të komentuar akuzat e Zotit Volkov, të cilat Reuters nuk arriti t'i verifikonte.